Shqipëria do të marë 500.000 doza të vaksinës Pfizer brënda 3 muajve. Lajmi është bërë i ditur nga Ministre e Shëndetësisë Gerta Manastirliu nga Kopenhageni, ku po drejton sesionin e 71 të Komitetit Rajonal për Europën të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Shqipëria është një ndër vendet e cila e ka përballuar me një qasje proaktive për gjatë gjithë të periudhës së pandemisë. Ne kemi më shumë se 2 milion vaksina të mbritura deri tani në Shqipëri, ndërkohë që po eci mirë me ritmin e vaksinimit. Jam e kënaqur të them se jemi të negociuar dhe përfundojmë së shpejti një kontrat pra tjetër me kompaninë Pfizer për 500.000 doze vaksine, të cilat parashikojnë vim pra brënda fundit të këtij viti. Qasja e barabartë në aksesin ndaj vaksinave dhe strategjia vaksinimit 2020-2030 ishte në fokus të takimit mes 53 vendeve antare të OBSH-s për rajonin europian të mbledhur në Kopenhagen. Kjo ishte hera e parë që Shqipëria mori drejtimin e sesionit të 71 Komitetit Rajonal të OBSH-s për Europën, si vlerësim dhe njohje përpjekjeve të qeverisë shqiptare për menaxhimin e situatës së pandemisë.